Në stadiumin Erol Benia do të zhvillohet sot në orën 20 ndeshja mes Tiranës dhe Crvena Zvezdës për turin e dytë kualifikues të Champions League. Skuadra serbe u stërvit dje pas dite në stadiumin Erol Benia, ndërsa Tirana në Selman Stërmasi. Ndërkohë që në stadium nuk do të ketë tifoz, ka masa të shtuara të sigurisë nga policia. Pra në stadiumit është vendosur edhe një pajisje e Ministrisë së Brendshme që ndalon fluturimin e dronëve. Ne do të lidhemi direkt me kolegun Endi Tufa, përshëndetje Endi. Në lidhje me këtë ndeshje duket se ka pak tension nga ndonjë veprim i tifozëve. Çfarë masash po merren për mbarvajtjen e saj? Këtë, si që përmëndët dhe ju, ka një loj tensioni ndoshta të pa dukshëm, më radhët e policisë janë në gatishmëri, dhe 500 forca policie janë në gatishmëri për këtë ndeshje të sotme. Makina që patë që për të më nxjerrë në edicionin e shkuar, nuk është më në stadium, por që sigurisht do tjetë marë masat për një makinë e cila do të ndaloj valet dhe do të ndaloj pikërisht valet komunikuese të telekomandave me dronë. Këtë kanë konfirmuar dhe diku në mënyrë jo zyrtare dhe burime pranë policisë së shtetit, por në fakt edhe klubi i Tiranës i ka kërkuar policisë apo e ka sinjalizuar që mund të ketë një lloj droni të ngritur nga tifozët gjatë zhvillimit të kësaj ndeshje. Për këtë arsye janë duke marr masat për gjithçka, për të shkuar gjithçka normalisht dhe për të mos patur asnjë incident. Kujtojmë gjithashtu që janë parë nëpër rrugët e kryeqytetit dhe sipas informacioneve të policisë kanë ardhur tifozë edhe nga Kosova për të qenë dhe diku të pranishëm. Për këtë arsye ka dhe forca të shtuara të policisë, do të ketë kontrole ekstra, do të ketë një perimetër të rrethuar me polici larg stadiumit për të mos lejuar jo vetëm grumbullimin për shkak të pandemisë, por sigurisht edhe për të evituar ndonjë incident të mundshëm me ta. Sigurisht nuk lejohet tifozët, por që gjithsesi për të qenë brenda situatës, kujtojmë që gjatë mbrëmjes së djeshme pranë hotelit ku ndodhet skuadra e Crvena Zvezdës, një grup tifozësh kanë ndezur fisik zjarr gjatë natës duke i shqetësuar në një farë mënyrë skuadrës serbe, por gjithashtu janë parë dhe pankarta të ndryshme nga grupime të ndryshëm të tifozëve të Tiranës në vende të caktuara të kryeqytetit. Pak ditë më parë në seancën stërvitore në Skënder Alini, në fushën stërvitore të skuadrës së Tiranës, më pas pranë universitetit këtu në Sheshin Italia, dhe ajo që ka ndodhur pranë mëngjesin e sotëm pranë hotelit ku ndodhet skuadra e Crvena Zvezdës. Endi, falenderoj për informacionet, urojmë një ndeshje sa më të bukur sot.